Universiteti u Kshinotit në prezent kanë nënshkruar protokoll në Universitetin e Anadolit në Turqi për zhërimin e bashkëpunimin në kuadrë të programit Ersamus Plus. Marveshja për katëse është nënshkruar nga rektori Profesor Dr. Ram Vataj, i cili njëherit me bashkëpunëtor për qëndroni në vizit zyrtare në Universitetin e përmendur. Gjatë vizitës në zyrën e rektorit janë zhvilluar biseda në mënyrë që të përmisohet dhe të zgjerohet bashkëpunimi mes dy universiteteve. Pjesa e delegacionit të Universitetit të Prizrenit janë Profesor Dr. Ismet Temaj, dekan Fakultetit e Edukimit, Profesor Dr. Syner Yldrim, shefi degës së gjuhës turke në këtë fakultet, koordinatori për shërbime studentore, Abdul Abri Shalçini, dhe përkthyesi në Shqip Anglisht dhe anasjelltës Përparim Abdullahu, i angazhuar për punë shtesë, si dhe koordinator për çështje studentore në Universitetin e Prizrenit. Ata u pritën nga rektori Profesor Dr. Naci Grundon, rektor Profesor Dr. Adnan Okzan, drejtori njësisë për marrëdhënie ndërkombëtare, dhe Profesor Dr. Bilge Kagan Ozdemir, përgjegjës për shërbime studentore.